Përshëndetje, mirë se vini në emisionin Pasdite me ju. Çdo ditë në orën 14 takohemi për të prezantuar mysafirët të cilët përzihen si mysafir të ditës. Do shtaj vëreni pak se unë kam ndryshuar pozicion, nuk jam në vendin e njëj dhe në karike në njëj që rrimu lushdohet, për shkak se sot është era parë që unë kam bitë mysafir, do me thënë kam tre. Kështu që kam bërë tolerime për shkak se ato vinë nga qyteti i bukur i Gostivarit, dhe sot nuk do të ketë vetëm intervis, do të ketë qeshura, humor, diçka, sepse do të prezentoj përballë meje dhe jush humoristët më të famshëm në Maqedoni, Stresat, ku këtu me mua është Ilir Selmani, Faton Rahmani dhe Fikret Halimi. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit. Knejtësia është e jona, kuptohet si sa. Jeni mirë rehat? Shumë. Shumë rehat. Unë e pak, nuk jam në rehat. Ti je në bashin e vendit. A, vendi jota i ka qenë? Po, a jemi. Me thoni Lili ta ka zonë. Po, për sot bëjmë tolerime. Si kaluat rrugës? Nëse në apet dhe rrugës, nuk kalum bashkë mirë, se që të i të patarina e tetovës. Po? Në imi ati, në ndalëm policia pak, ose në... Këto ka kalun letë, po, unë e onë nga një gjopë të vogël prej 300 eurosh, kështë që... Je keqë për këto, ose jo? Mjo, po se kom dërmen të paguj, unë ata më kuptonë, në mënë... Okay, kështë që në prishëm pak disponimin. Po, mi po, shpresoj që në një parë mënyre, në një mënyre. Po, që... Okej, okay. Stresat, atër Faton, ka thënë të temë nga ti që dojë kuptet. Po, ai duhet të filloj. Stresat kuptohet se njihen me humorin e tyre të veçantë, që e prezantojnë vetëm në kanalin e tyre YouTube. Mirë po, ju keni filluar nga nëntori vitit 2013. Na trego pak si u lindi ajo ideja që të bashkoni grupin Stres. Faleminderit edhe njerë shumë për ftesën dhe për fjalët e bukura që na prezentove në fillim. Ne fillum që nga vitit 2013, ndiku nëntori, në televizionin Globit Gostivarit, u formum si grup njerë unë me Ilirin, Fikretin e kisha pak ma problem të bindi. Po nuk u binte se nuk... Normal, të tre e kishim problem se kur fillon diçka, tre e kje problem se nuk din se si dhe të pranue publiku, si dhe të pranue... Mund të thonë e modilni ma se për marë jeni. A më kuptan? Po ne... Ja, dule kunde. Dulem mendoj se kemi dalë sukseshet, deri tash kritika nuk ka, jo më pengon shumë. I kam qef kritikat, se pre kritikave dhe mësosh, për mësosh. Bosh maj fort, ma. E merë njësi shembo. Po. E kështu fituat. Se Fikret Stresat? Krijoni stres të kënjerëzit, ose nga stresi përdiqëm i krijoni humoret? Po, si fillim, duke ditë se... për momentin jeta si në Gostivar, si në Tetov, afërsisht është e njëjtë. Gjdo sent është stres, edhe si fillim atë inin ne, kure kemi bo, edhe kure kemi prezentu, se dhe me thonë, do e fillojmë një emision humoristik, edhe kemi bo atë inin, me thonë, me stres jetohet, darës më të bohen me stres, e me stres, e stres, edhe... Pak ma shumë, emni në ka qurë ke Iliri. Iliri? Hajde, Iliri tash vazhdojë bisedën. Deri tash... Shte ki dhe vazhdojë? Nuk publike këtë punën e emnit. Po? Po, ki... Êshtë e rapardo, me thënë ekskluzive këto. Po, ekskluzive. Nuk e kemi tregu emni në grupit, pëse ka qënë të stresit, po prandë ki tash... Rishiti, ndoshta, mund të imanë. Pak, jo, jo, pak si humar dhe e bëj. Okej. A ditë kërë erdhëm pishkupi, apo? Reagimi i këti si ishte, dikur une tu pej cigarin në qerë edhe vozitësha, edhe në moment aji para mi e ishë ndajë. Edhe ki jo, reaguj me këtë kom, edhe me këtë tjetërën, edhe ndalë, edhe unë ndalë. Hove që puna, më kisha koqit, tha une, disa e shë ati, a ki është andi, unë e vozitës. Para me ndo. Edhe kjo nuk është stres, kjo është 100% stres. Kjo se përket kësa emrit, që tregove edhe majrët, më thonë, emri i grupit, ndoshta mu thëmë se është ndare dhe nga unë, po këto, tash që e bëmë publike, kërë që më kam vujt pak prej stresit. Që të bëlla faqëmë në publiku? Që është du, me biseta duke kontaktu dhe me Fatonin dhe Fikretin, kështu që si që vendoj me emrin, si që vendoj me emrin, atë i shumë je marrë me këtë punën e stresit, kështu që krejtë bota, mendoj se gjdoj, i treti person ka stres, je vendoj me emrin në grupit stres, atë kështu që bletë emri... Për deri sa ne u formum
2013, do më thonë një kohë që edhe tash është e njëjtë, krejt stres, krejt... Po, probleme... Probleme, nervoza, kjo, jo, ne nervoza nuk mund që avënoshim. Po, nervoza, po, ma mirë stresa. Po, stresat... Okay. I liri tash se ka pas aja që tërpona. E ka pas më da nuk ka. Tani nuk e keni. Shumë rracu. Se keni problem dili ka, para kamerës? Ka një vit e gjisë apo di se i ka folk ato, Heleksat. Ato për qëtësuset. Heleksat i rande si shëgjera orbit. Ma e ponit madhe se lashin në mesë. Në dëgjoj njërzit. Oke, okay, ju merë një pjesë? Po, s'ka lidhje. E kalume. Ju merë një pjesë në për koncerte, evenimente, mirë po jo në për darsma. U ka një pat ftesa? Hajde. Në përdashma kemi pas tesa, po në përdashma shkoj unë, se unë mirem edhe pa, me muzikë, edhe me muzikë, dhe këngëtari një bileti lokal. Kështu që në përdashma nuk e kemi pat të arsyshme të shkojmë, përshka këse normal në darshma, kur bon dikush darshëm, edhe aj që i thirë, ato misafirët shkojmë për qatë që i ka thirë darshëm. Kështu që nëse marim pjesë për ajo darshëm, zbesoj se është publiku joni, kuptam kjo nuk... Unë kam qenë njëherë me një darsëm, kur ka pas një figurë publike, me thonë, edhe krejt fokusi, krejt misafiret, janë fokusu të kaj. Të fëtyra publike. Vëndrën e nusën, asë kush... Nuk është i qënë, ta. Po, edhe ajo është shumë... Sështë mirë, po. Sështë në regullë, hiqë. Po. A më bani më në cili ka qenë ajë skeqë juaj parë që e keni realizu? Po. Me qëfarë tematike? Skeqë i parë ka qenë ministri Tenderi, apo? Në më zgaboj? Po, ministri Tenderi. Ka i skeqë që kam qenë unë si minister. Edhe këta dike në ardhë me fitu një tender, me thonë, me vlerë shumë të madhe. Edhe vinë njën i njerë, i ka kredit dokumentacionit në regullë, mirë po ke rishveti, sështë. Po. Edhe ai nuk i plëtson kushtet, ja hudhi dokumentet. Ki qëtëri venë, thotë, nëse e fitujem të nderin, 50% i kje të minister, 50% të unë. Edhe ai e fiton. Me thonë, realiteti hidhëm, si bohen punë në këto kënje. Ne këto skeqët i fillum me një emision, normal, veçan, në televizion. Edhe kishim, gjdo jafë kishim. Po, gjdo jafë. Nga 3-4 skeqët, pastaj e zvogluum në di, që në fund të ndërpresim, edhe kishte shpekulime se na jemi ndame të vëglobe, na jemi i vënu, sa shtu, kur... Po, sa ndame njerëzit? E pam të rrugës, ne bashkë me dhecit e televizionit që të ndërpresim se humori, dhe me thonë, nuk është për emision dëvashdushë, dhe me thonë, tjetë, se edhe hargjosh, edhe bësh pak monoton. E, kur jemi të hargjimet, kush ju financon? Keni dikën të si përkrahës? Në fillim, jemi përmbajt vetë, më thonë financat nga qënë të tonët, kështu që beri sa fitum pak vëmendjen e publikut, kështu që ashtaj hyrën edhe disa sponsorët, të cilat në përkrahëni, kështu i falemenderoj të cilat të përkrahë, e të sponsorët. Kështu e tash, pak kina fillu pak ma meri, dhe me mërë stabilizu. Dhe me thonë, shtylla kryesore, si na mban neve, janë sponsorë. Dhe me thonë, krecisht firmat tona në për qitet, por edhe në diasporë. Dhe me thonë, Gjermani, Zvicër, preja që ka përkrahje, që na përkrahin vazhdimisht çdo cikl të humoreve, dalim njëherë ose di në vit, nga 5-6 skeqe klipe të humorit. Gjithashtu dhe ju javës tjetër, mos gaboj, jeni në Zvicër, në tregoni pak për këto ofertën që u erdhi, mos gaboj? Po, Zvicër është hera e tretë, si shkojmë atje. Njëherë kemi qenë para di viteve, në mos gaboj, po. Ka nëntori para di viteve, jemi e kanë si koncert familjar, ku për ne ishte pak ma e gjallërushme, shumë ma... Ma ndjeheshim në rahat, pasi që kishtë familjarisht njerës mrenda, kurse di herët e fundit, me ndoj herën e fundit, edhe këtë, si duhet që këmë tash, është një restorant, është life në matë, muzik gjallë. Me thënë ka muzik dhe ju gjithashtë. Po, edhe një shkojmë performojmë. Po, si gjithë e strada, vëmendja është më shumë me fokusuar në Zvicër, sa që jam pak si ma zëfkli njerëzit,
mu më vjen keq që vendet tjera janë nuk janë shumë aktiv me organizim koncerteve foli, se na jemi të interesuar për të marrë pjesë në koncerte. Jo në për lokale ku ditën pjetë kafe, mbrëmje bët parti, ashtu nuk, sidomos jo këtu të na, Gostivar të tof, ende nuk e planifikojmë që ndo njëherë të performën. Pse? Ku që ndronë problemi? Problemi që ndronë se s'ka kushte. Faktikish nëse bëjnë dalimin e këngës me humorin, nëse dikush i liri e kënon Gjamadani via-via, do të kënu edhe me dhe Gjamadani via-via, njëtin tekst. Pa. A ne kemi ndryshu se duhet nëse ti e ke pa një humor tonin, ti nëse vjen mbrëmje, nuk do të qeshish nëse e bëjmë njëtin humor. Pa. Dhe me thonë, ne jemi ati performëm live. Pa. Si në emision tash. Pa. Edhe nuk ka kushte. Ska skenë, ska hapsirë, ska asgjë. Keni shku ndonjëherë të ankoheni dikund? Jo, skepse të ankohesh. Jo, ashtu e don rinia tash. Ashtu e don, po. Edhe ne, faktikisht, jo se na nuk duhem të shkëm. Nëse na shef ndonjëherë në për mbrëmje në për lokale, ta di se kemi shku vetëm për pare. Morim pare. Për asgjë. Kështu me qef, jo. Pa, okej. Çfarë ju bën të veçantë juve si grup, karakteristika juaj? Keni ndonjë karakteristikë qoftë në për personazhe që i përzgjidhni? Në për personazhe? Dialekti ndoshta është? Po, dialekti, sa do pak është karakteristikë, se është pak, unë jam për fshatit Toplic. Pa. Me thonë, për fshatit Toplic, ati ku fillon, të ko për ka Tetova, folim ne dialektin Tetovarqe, një e tistë. Përshëndet e Katoni? Përshëndet të Plicën. A këto folin si ka Gostivari, tipik, të dit, edhe ati pak ndryshon dialekti. Tekstet ku bazoni, kush i shkruan? Unë me ndoj se ne pak dalojmë, falë si të prejma fjane, se Hadzhica i të prefshin të këshia. Roft, Hadzhica një shkruan. Ne bazoni me realitetin, në më thonë, gjitha humorët i kemi me, ka ndo një lidhje me realitet, që ka ndodhë këtu në vendin tonë, ne e transmitojmë në përmjet të humorit. Në më thonë, besoj se kjo është njëra nga karakteristika që na dalon neve prej... Po, edhe gjitho kush që i na përuron shimbull për humorit, thëtë halalu qoftë ose pa diqka tjetër, ose pa skeqe si kemi bo disa me policejnë, i shofim komentet në Facebook, thonë, e njejta mu më ka ndohat, e njejta mu. E gjejmë veten. E, bravo. E gjejmë veten ati të kaj humor. Me thonë, realitet është. Në ndimin e kretë njerëzive të cilët janë të revoltuar për diçka. Do me thonë, konsultohen i do njerë me halet e njerëzve. Normal që kemi kontakte në për kafe, në për... Pa. Njerëzit të cilët janë revoltuar për diçka, ne mundonim të shfaqim në përmjet humorit, se për ndryshe ai, nëse është i revoltuar, nuk ka shansë të shohë kërkushet e nëse të reagon kundër diçka, kështu që ne pak i ndihmojmë me këtë punën e skeqit. Okej. Ne zbusim atë dhëmbjet. Që për shembull sot kemi ne përgatitur veç një temë. E keni shkruaj skenarin domethënë. Po sot, jo, sot e kemi një skeç të përgatitur me punën e Ilirit. Si e donon sot policia. Të njëjtë, nuk e keni bërë deri më tani domethënë. Jo, tash këtë edhe të maskojmë pak më mirë, pak si. Jo, jo, e bëm këtë humor. Humori me Zvicranin, me policinë është i njëjti. Sa ti shef tablat e huja, polici të dënoje. Kretë në regull isha. Te nuk të kujtu të fugish 500 dinarin, e hongë 300 euro. E kisha 500 euro pa për. Okej, sa është e vështirë ti bësh njerëzit të qeshen? Normal që është pak. Më dhëmë duhet që jeshi pregatitët maksimum. Falë, mund të foli unë për këtë. Duke marë parasysh se vetë em një nësi e kemi stresat, me thonë gjithë njërzit jo në stres, depresion, kushtet ne i dim, ku jetojnë e këtën, ma që ne nuk ka nevoj të folim pak tepër, edhe për të që të sheshin, në këtë situatë është pak maron, po, ilhamdurila, kemi dohtë ne. Me skeqet tona mund të qëmë qajmë se umore të kemi umore të zezë, për të qesh ka që tërkush bërë në thojza humor tash në këtë situatë të më gjithoni, kështu që ato që e kapën e kapën, këtë të jemë në që të shatë themë. Ne, për këtë temë, me ndoj se, si ishte për cëllon e kishëm fjallë? Për cëllon të jemë, për...
Për pyetjen e fundit? Do të thënë si a është e vështirë ti qosh një rrezik të qesh? Po, se u largova pak, nuk isha këtu. Erdhe. Kjo është një ndër arsyet sepse nuk duam performojmë nëpër klube. Mhm. Se nëpër lokale. Ndoshta ndonjëherë e kërkojmë skenën, vazhdimisht e kërkojmë skenën. Do të thënë e kërkojmë koncertin se ti je i fokusuar drejt te na. Do të thënë të shikosh te na edhe të na ndjekish. Se nëse s'na ndjek nuk mundesh të qeshish. A këtu nëpër lokale, nëpër klube ose nëpër dasma, s'ka atmosferë për për humorat. Ndoshta vetëm e shiqojnë tek vallëzimi punën. Okej, në përgjithësi leku mendoni se të bën humorist paraja ose talenti të bën? Talenti po mendoj se po. Talenti po se para. Ndoshta edhe paraja pak se shumë në sërt punë. Paguim pak më shumë. Mi po rasti konkret tek ju, sponsorët janë mirë. Ne normal që... Normal, ajo është paraja, është motivim për punë të më të qeshme. Edhe të i ebë maksimumin, kur me thonë, paguhet ajo dhe një sinë ma thjeshti. Pa. Kur ka rezultate financiaret më era, atër të i ebë maksimumin. Edhe atër edhe idejat lindin më shumë. Dihe. Unë mendoj se sot paraja mund të të bëhë vetëm këngëtar. Humorist jo. Jo, humorist jam. Humorist duhet të kesh talentin. Ishte një emision, do të ceki, Jo Joni, emision Macedonas. Ishin tëftuar aktor, profesional dhe njëri prej grupit K15 ishin të famshmi dhe të Macedonis. Tash që nuk existen, se i dëmton. A i tha, dollën tha këto amaterat, që nuk kanë shkollë, edhe në marim bugën neve, njëri nga aktorët profesional. Edhe ki i bo një replik, tha, ma gjejtha në një vend në bota ku ka fakultet për humor. Ose një humorist të diplomuar. Ti tha, je aktor, ti je për në teatr. Humorista nuk mund bësh me shkollë, humorist duhet të lejsh. Me thënë, të kesh talentin. Pin lindje të kesh, po. E kjo është pak e vështirë, se paraja nuk mund të... E paraja mund të të bëhe këngëtar, do tekst ashtu... I bjenë me pare. Si do në ti, si të të në tekët, në më në më në më në, edhe bërë është hit. Hit. Pastaj do të aboni dhe ju hit në faktat, si që është rastin portokali me Kimikatin, i cili këta e ka bërë hit. Oke, keni marë pjesë në ndonjë, sa i përket do me thënë, ofertave qoftë në ndonjë serial, ose u ka lindë ideja të bëni ndonjë serial, sepse fatkecish mungon në Macedoni. Ideja për serial është, e kemi, mirë po, është një kusht shumë i vogël që duhet të përmbushet, financët. Shumë i vogël. I vogël një kusht shumë i vogël. Duke parë Kosovën edhe Shqipërinë, të janë shumë... Më përpara. Më përpara nesh, tash edhe shumë më të moderuar, se gjdo e dita fjallë e ative zbonë, familjarisht nuk mund të shqyqosh ato. E këtu do të dalemi. Duhet të rish me telekomandën dorë. Vesh të ndrojsh programën. Se nuk i dihet. Se nuk i dihet. E si ju duket për shembull humori për momentin shqiptar dhe banalitete që përdoren në për tekste? Mendoni se është, si që theksuat, e tepruar ose... Po është e tepruar, nëse përdoren ashtu fjallë, më dhëmë duhet kjetë me cenzurë. Ndalen ato fjallët, se përshkak se ne kemi shikues të cilët jenë shumë të ri ose të vegjel. Lojë të ndryshme të moshave, do me thënë u ndjeki. Familiarisht, së është e kapshme për mu, da shiko ishë një humor ashtu me fjallë banale, do shta ajo ka për qesh, për ka, më dhonë me... Do shta pak si ajo kripa, pak të ketë shia, jo tjetë banale që... E te për me për shemull, se nuk du t'i ceki grupet humoristik të cilët janë në Kosovës e në Shqipëri, dhe që sa i shofim e për momentin, janë pak si... Pak problem. Ju nuk keni kështu? Jo, jo, ato është shprejhje, edhe nëse ka do një shprejhje si është pa qeter të kjena në tekst, se për të bo atë skeqin pak ma të bukur, të japë një bukurej, se normal, bukurej këshon thojza, edhe atë e bojna me cenzurë, me pip, mësë dëgjohet, se... Ajo pak më varet edhe nga mentaliteti. Pa, kuptohet. Ne, shqiptarët e Macedonisë, jemi pak më të kujdesshëm. A, sidomos Shqipëria, të nuk kanë asë pak, ose edhe Kosova. Po të njëtit ato performojnë në për koncerte,
kanë njerëz. Ne nëse performojmë nëpër koncertet tona, vjen dikush i familjarisht me nonë, me motër, me bashkëshorte, nuk mundesh të shprehesh në atë mënyrë se është pak më problem. Keni ndonjë personazh që u dallon juve ose u njohin në qytet me atë emër? Me atë emër ndoshta po. Jo. Ndoshta mund të po, mos tu jo se. Ah, do flisni vetë për vetë. Ne kam në rolet pak si më negativ. Pse çdo herë negativ? Negativ. Ndoshta e luaj rolin pak më mirë negativ, por ndryshe jam më pozitiv për këtë vetë. Në jetën reale. Po, më i dashur. Si përsinta, jo? Po, më i dashur. Dhe marë rolin e... Shumë në rasteve e kam rolin Macedonas, bo? Ashtë në lëvi edhe më mirë. Po, ki ka... Kur dalu në qitetë, që dhe nga që ki Agja Pavle, që i delke stresa. Agja Pavle, po. Po, ki e ka një kësull, ashtu... Tipik Macedonë si mbajnë, edhe kur bëhet matë, 90%. I shkon shumë. I fleja, e rëll i fleja. Haxhia, kush është? Ma, Haxhia, jemi edhe unë edhe Fikreti. Ne jemi gjithë shka tjetër përveç Pavles. Pavle është unikat. Ne ndrojmë rolet her pasere. Cili është ai roli që e gjeni vetën dhe luani ma mirë? Dëri ma tani. Se dhja ndoshta e vlerëson publikun. Rolika, do të vlerësoj më shumë. Jo, nëse ka ndonjë rol cilin, për shembull, e keni ma për zemër. Për shembull, Agja Pavle. Bëhet knaqë. Jo se knaqëm, po... Në thonë, kemi pa qish kur isha i vogël, ne nuk ishte programe, foli para 20 vjetë, nuk ishte programe në gjuhë Shqipë. Shifshim programe Macedonë. Edhe t'jam fiksu. Po, jo se jam fiksu, po ma shumë kam, në më jam fokusu ato pjesët e atyre, kështu që zgjodha unë këtë roli, se këti shkona e roli i Haxhi. Haxhi Babës. Edhe pëse o pak si vjetër, kështu t'i këto në dalon se ka 15 vjetë. Kështë e patoni i ka të ndryshme. Në ndryshme, ha. Okej, të stupta të kemi parë, do me thënë ka me patur rastin shojmë në faktë, karakteret të ndryshme. Mirë po, zhdojrë veqojt Teta Gjyli. Te ju ka Teta Gjyli? Pse? Roli e femrash nuk ka? I kam thonë disa herë veç duhet mjekrën që a jekim, edhe ki femën djanë. Jo se, e qeka dhe në emisionin e Teutës në Alcaten, këshu femënës i djanë tjetë e nalt, kupton. Jashtë mase, që patoni është pak më i darë. E këtë gjuar për aq prejnë lira e vogël po bon pare shume. Atere, ndoshta... Jo, do me thënë ende nuk e keni vendosur. Unë desha të lidhëm këtu, normal, ndo njerë do të ketë edhe ashtu rol, në varët se kush do të marat përgjithsin të luaj. A ende nuk e keni ty atë akullin? Ne mendojmë se jemi në atë fasë që nuk duham që dikush të qeshët në humorin tonë me dukjen tonë, me pamjen tonë. Ndoshta ajo mund t'ju bëjmë të veçanë. Ne mundona që të performojmë, që të pëlqej humorin njerëzive, dhe me thonë teksti humorin. Jo, përmbajtja. Përmbajtja humorin. Dhe me thonë, tekse cili keni një mesaj? Nuk kemi deri tash ndo një humor me role femrash. Dhe nuk do bëni ndoshta? Jo, me sigurit do bëjmë. Po nëse bëjmë, në tërë do të marim një aktore femë. Jo, jo, s'marim, ki do bëjmë. Do të shohim atë. Okej, atër, pasi që jemi në fillim të vitit 2017, në tregoni pak për planet e këti vitin, sëpse jemi në fillim tonë. Qeki, fol se sot, ma shumë ne kemi fol të heqë. Se jo, me qëllim se të kumë një ma indiferent shumë pak ma, se vetëm... Kure merë ujtin, si thonë da gjemë fushke ne, kure merë ujtin një haqibab, kemi ne, aj nuk e e pasku, një se i ujtin këtë fushke. Amo, sot vada ujtin. Që sot në të marë ujtin. E, por është të më pimë brenda se në betur, se të më bak, bak. Në më ndoj se edhe këtë vit do vazhdoj me ritmin e njët, më thonë do shfaqemi diherë ndoshta, se nuk duham shumë që... që jemi në par ekrane, se ndoshtë të bëshë edhe pak bajat, maral ma mirë. Ma mirë. Kemi në plan që të shfaqim, si thati, ndoshtë të jo një serial, po një komedi me trash më gjatë pak, diku
50 minuta. Mi po asgjë se është zyrtare, domethënë. Jo, jo, domethënë ja lëm kosa, nuk I kemi vendos ende çka. Për momentin jemi të fokusuar përgatitemi për në Zvicër. Po, që do jetë javës tjetër. Hera e parë që do të përgatitemi është të hekim frikën. Unë e Fikreti, sa e ka dozën atë të leksin e merë. Se duhet shkojnë me aeroplan. Aeroplanin e kemi fobi. Fobi, ja? Fobi të jo se fobi, këto, unë u të shpesh. Në aeroplan, kështu që shkoj në Itali, dhe shumë shpesh, edhe jashtë në Europë. Gjdo e ku shkoj unë, normal kështu, pa hapë, unë sëmë një pinë në aeroplan. Këto lujshin me mua. Unë frega vetë, emni stresat, kjo e zverth, kështu që shkoj. Kishim një rast vjetë në duke të një koncert ku ishte, në Gjermani, në Zvicër. Po, këtë rast, a bon të tregojnë, në të lutëm. Këtu mendoj, Linda, se na dënoj zoti. Pse? Vashdimisht tërkon, ne lushim me Ilirin, au si dhe jepin avion, au si dhe jepin avion. Aba ta lushim, jo diqa. Po, ta lushim, ta frigojmë këtë. Ta frigojmë këtë, se ki ka shumë frej. A ndodhje kunder ta ndoshtë. Po, donë ti, para se me jepin aeroplan, ki do zirat me di e leksa, tak-tak, unë e ki, ne si dilbera ne. Selfie e bëshin këto me... Andon të utaj, me zi hipi nalë të avioni, unë e ki, vdicëm. Tu hec avioni, ki tha, the bay, the fame, pa. A se I të kuqë si kjo, në zajote, tha shë bjerë pak, dhe u shtri, 27 sekonda. Edhe u ngretë. Ove? Këtë zjetë gjumi në majet havazve. A këtë përte do të nësimë shumë? Prej atëherë nuk kemi uthtu, në ka nëra rasti shkëm 3-4 herë, kemi shku ose me autobus ose me vetur, nalëtës kemi, po ta që kemi pa tjetër shkëm. Dhe hipim nalëtës, të halavë, zotë në ndimon. Shpresoj që të keni një uthtim sa më të mbarë. Që te ka erdhë kohët, këthejnë, kërkëm dhim për I lirë. Ta shumë të jo dhe hani kokëm për vete, këto, diloj, ati. Ishalla e në fikë vubi. Se dhe ki është e një tabletë sigur, dhe hamen në ka një. Se kur da zonë e gjumi, I merë një ata. Okej, djema tani, dhe është koha që të ndjekim një skeç tuajnë, që ne e kemi përzjet, në faktu në pash disa, dhe njëra që më të roqë I ma shumë, besoj se tani do të ndjekin dhe do të rikëtemi pastaj për ta komentuar. Brava, në ndonë të rokitje. Në të regoni pak si u lindi idea me këtë beratin, do me të ta bëni këtë tekst, I kujt ishte? Po, së pare e falimendurojmë beratin. Po, e përshëndesim. Që ishte, që pranoj të jetë pjesë e jona në një klip humori. Normal, Berati si një ndër sportistët më të sukseshët qitetit tonë, për edhe të Maqedonisë, edhe pësë është shumë I ri. Kjo ide ishte si një loj vici. Po, kjo vici maqë. Edhe është një sportist, një karateist, që ta realizëm këtë humor, dhe Berati I pranoj me knajtësi, dhe në thënë knajtësia ishte më madhe e jona, që ta kemi Berati në... Mirë po, shumë e bukur, me të vërtet, se cila ka nga një mesaj. Edhe pse në fakt ne do të ndjekim edhe atë skeqin tjetër, mirë po, fillim do kalojmë të gzarfet, që besoj se do t'ju pëlqenjë. Këtu ka nga një fjalë. Dhe ju duhet ta elaboroni, kështu që është përndajeni. Ju lutem njërën zi dhe ti, njërën ti dhe tjetërën. Cila është maj letë? Mu tre milje se nuk është dënima jo. Letërët si bre Qëpar ka, kush dhe e filloj? Unë të zarfët I kom frikë prej rrimës elektrike. Kjo nuk ka të bërë. Atëherë, qëpar kishte të këti I lirë? Unë kishte pas tyra. Oke. Edhe një sjetër ta, dhe I ka. Diga? Seriosisht? Nuk ka dhe. Oke, unë ka dhe. Këtë dhe kjetë dhe. Dhe I kjetë. Oke, atëherë njërën zgjithën nga të dyja. Êshtë bërë një gabim. Qëpar shkruan aty? Mitë marje dhe pache. Di bashkësht të dyja. Atëherë, pasqyra. Në pasqyrën si ta bashkëm e vetë vetën teme. Po, do me thëmë vetën në pasqyrë, njerëzit si pasqyrë. Si e komenton? Sa shifesh në pasqyrë? Gjithë ditën. Më thëmë, dhëtë grumbullaj shumë fjallë. Po, ta elaborosh. Kretë për pasqyrën. Që me bismillah prej në gjezim direkt kompon në pasqyrën. Po. Shifesh shpesh, po? Shifem pak si shpesh që edhe tu para se mi e një emision në gjellat I një 15 minuta.
Njerëzit si pasqyrë? Njerëzit si pasqyrë, normal që janë si pasqyrë, që që varet për çka ratë. Arsye, po. Njerëzit të cilët të ndalin ndryshe, mirë po janë ndryshe. Po, mendonë si punë maske. Po, ashtu diçka. Që që shërëj të jenë shumë të realë, dhe... Të mirë? Një pamjen pasqyrë, më dalin shumë... Po, mos bëjnë dy tre persona. Kaq, nga më nëndë. Atëherë, Fikret, mitëmarje. Mitëmarje? Rrëshfetin e njohur. Mitëmarje në paqe, me paqe që amorish një rrët parë. Duhet të lidhi të dhejë, apo edhe paqen edhe mitëmarje. Jo, nëse do më fletë, folë do me thënë se është era parë që është bërë një gabim i tilë, kështu që kërkojmë gjithë. Ska lidhje. Me qëllim të kam bërë. Me qëllim. Të kam fetë me qëllim. Atëherë, mitëmarje. Mitëmarje... Rrëshfetin. Rishfeti. Të va të regu një shembu. Si... Ishte një ditë këtu një mjek. Po. Edhe i ra pikrisht kjo pyetje, mitëmarja. Se dhe, për momentin masioni i bohen këtë ponët me këtë fjallën tim, si e këmë dhe. Po, me mitëmarja. Po, po. Gjdo institucion, fatkesisht është, në me thanë, aktuale. Kjo? Sa s'jel pache gjdo, kjo, të ndërlidhim? Gjdo. Pache? Po. Dhe si të them nuk ka të bëje me paqen kjo. Gjdo institucion, gjdo punë si duhet të krejhe të nevojshme si është, ajo është zëna fila si duhet që a filësh. Do me thënë gjdo gjë... Si dhe përmende pares mjeku, pa policia ki si nuk e... Ta këshim bua para emisionit këtë, dhe të në te aki. Ta këshim korruptohë policia. Po, mitëmarje. Pa. Do me thënë gjithë shka është mitëmarje. Gjithë shka është mitëmarje, fatkesisht në masioni, ajo është zanafile e gjdo biznesi për të nesë. Fatkecisht. Ka shembula mund të përmendi pjot, po më bohem shumë banal. Shembul më gjdo biznes si fillohet, duhet të korruptojsh njerës. Pa tjetër, po. Ndërsa paqa? Jeton në paqe ti, ose rreth i ytë, ose... Kjitoj. Në paqe jeton. Kjitoj. Ose, a është, ta zëm, shqiptarët e Maqedonisë, jetojnë në paqe këtu? Si me thonë në paqe është... Në pe thonë e drejtë jo. Po jo, që jo, si me thonë në paqe kur dihet se problemet matë, më dhoja, që ta është të jeve pak politikë, nuk është ajë profesioni jemë, po. Problemet matë, më dhoja është faqen, me thonë, bashkë jetojnë në Maqedonë, shqiptarë, turkë, kitë nacionalitetet. Ndo shtatë të drejtate ke... Po, normal edhe paqe nuk ka, se nuk thjesht së në bashkon shumë me ato edhe, është shumë rëndë paqe të kjetë. Ok, mi. Atëherë? Ne imi larkë Zvicrës shembol, ajo... Dje, nuk raso. Paqe ka, aqe, ama 2000 vjetë shtetë. Po, Paton, ty? Dave, dhe bëmën në 2000 vjetë, që është kështaj kemi nesë? Po. Yes, në i bëmën në 5 vjetë maksimë. A, ku më emocionoj kjo... Shanije Thanja, Bora, dhe me thamë. Bora. Bora, e kam në tema Bora. Tema aktuale. E do në stinën e dimrit? Kam nostalgji gjithmonë fëmiri. Se fëmiri mirëshim ato sajat si i bënte haxhia. Edhe tam ditën, jo ma vrof, jo kodre dilit, jo banë s'ka që ku është. Gjdo e ke qenë. Pa, ti e kishim ne atë pistën tonë, ku qoshim tam ditën. Mirë po atëherë, kishte njerës, kishte fmi. Pse tani nuk rëshqasi? Tani nuk rëshqasi se nuk ka. Unë jam për një fshati Gostivarit, Lakavic. Të ajo, mahala jonë, atëherë nuk mundeshe të dalish për fmive, tash s'ka ditre fmi. Më thënë, ne ka bo gurbeti, ka bo kushtet e rënda ekonomike, kanë detiru njerës që t'ikin. Ska edhe fmi, hikin njerëzit prej fshatin në qitet. Nese, edhe ato që janë, fakt nuk e shiojnë shumë fëmirin si më përpara. Për shembull, qoftë... Nuk e shiojnë se më para nuk ishin telefona, se dullon prej të borat të telefonat, po dojë lidhim. Dhe interneti edhe ajo, se tash fmi tanë, janë tanë ditën veç me kompjutera dhe me telefona. Që i largojnë dështë. Nuk kishim këshu lojrat pista. Ose... E kishim kënaqësinë e fëmiris për të lujtë ashtu si domine. Po. E mira dhe e keqe asaj kohë dhe tani? E mira dhe e keqe e kse kohë?
Ajo kohë ka pas bolt mirat, që tes... Shembol unë dhe zëmë, falë, fatonë. Nuk ka problem. Si ka thonë Haji. Shembol unë dhe zëmë, që taj... Këpi kur fillon të bora, isha i vogël, edhe pa qërap. Në borë. Djef dejtën, mesaja, si thonë, të kishë të tisë. Ta është duhet me i quë fmejt të dajat. Dhe dalin 5 minuta për jash, i kapën gripi. Këtë sënë e kuptoj. Viruse nuk ka patur atër, gripa. Po atërë ne, i bin të gripi, e në duke qëllan të kush. Po nuk ka... Ditë redit edhe shërohesh, ama që të shumë... Nuk ka pat gripe, se ka qënë lopa ditë e ari, ke hëngër shneqët, atë gjia e mildë e atë patë ligjon një specin vetë, grosha ishte ati, nuk i kishim gjitë, as jogurtin, as ketë, as atë. Mirë po e mire edhe e ki që e kse kohën? Mirë e kse kohën. E keqë që e kësaj kohë është rinia. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht, rinia nuk shkon ashtu. Ndë në pikpamjen unë si e shofë. është shumë keqë. Ska asë një organizim. Zdinë që ka të bëjmë. Kafishët tonë e në full gjatë tërë ditës. Me rini. Ska në punë. Rinë kotë. Ska në rinë kotë. Edhe s'punojnë. Edhe për pas punë s'punojnë. E mira e saj kohë ishte përsëri e marrinia, se ishim të njëtit nivel, ndoshta ishte më fukarallat, mirë po ishim të njëtit nivel dhe kishë dashuri dhe harmoni. Pse? Se nuk ishim parti politika atëherë. E kam mërije në vitet e 90 ati ku, nuk ishim parti politike, pas taj du në si këpur dhe të bonë. E tash, ajo në ka idhnu me vla, me motër, me familjar. Kanuni, ka nevoj të rikëthehet? Edhe s'ka më harmoni, s'ka dashurin në njëtë vetim. Kanuni, kuj... I legë duga gjinin. Kena nevoj për kanunin, ase jo? Ka pak nevoj, ka pak. Ase do një diçka ka qenë pak ekstreme në atë kohë saj përket kanunit? Për disa gjera ka qenë ekstreme, për disa gjera ka qenë edhe shumë mirë. Përshka këse, si demokraci ta qëmë këtë më thojës dhe demokraci ta shkujet tënë, shumë gjëra ka që si për qenë kërkujnë. Po e thëtë prej zordi që ka dhe në shumë fërë regullë është. Nalt posh vete përmendë e parës, edhe ajo kohë ka pas edhe të mirat edhe të shijat, edhe kjo kohë ka njëtë, më thonë proporcioni njëtë është. Mirë. Duhet thjeshtë të ambientohemi, ta shkujetojmë edhe... Vetëm edhe këtë të thëmë për borën. Borën e kam qef kur është ftofët. Akullin e ke qef? Jo kur është në grafët. Koha me ndoj. Interesant. Kur është ftofët, atëherë është më... Nuk është... Ndështë ta është e rëshqishme, mi për nuk është... Nuk të përlija. A, po. Kur në grafët, koha atëherë nuk dillet asë në qitet asë. Shë që tani, do me thënë, e këshjuar këtë periud. Po, po, shumë, pa qeter. Okej, tani kalem të ekskeqi tjetër, që ta ndjekim dhe ta komentojmë gjithashtu. Shumë e bukur. E Zeli, një filmi cili është parë shumë, do me thënë, nga njerëzit. Mirë po, me një mesaj shumë të fuqishëm. Do me thënë, Haji, a shkoj ju Gajlin e Zelit. Gajlin e Zelit, se në atë koa, se më kujtohet kjo ka qenë një ndërhumorët e para, apo? Motivimi për të bërë këtë klip ka qenë se ati rreth fshatrave tonë, në kohën, kur lunë të Ezeli, mrenda dijavësh në Mosgaboj, se mbaj me në të mirë, i e mbo disa vjedhje në përshpeja. Atë shumë që interesimi ka qenë i fokusin? Po, fokusit të Ezeli, atë shumë që ka qenë, edhe me thonë se edhe mesajë që si e vdicë baba, ne vazhdojme qëllim Ezelin, me thonë, motivimi ka qenë pikërisht ajo se fokusoheshin njerëzit 100% e Zeli edhe i harrueshin kitë. Ato poshtë, dhomën poshtë qëllojnë e Zeli, nalt hipin va vjedhin Floria dhe to. Po, gjithë shka. Dile darë është një qëtar, pa me pa filmin njerë, darë ka jitë që pa darë, dhe të maron të filmin. Qëllimi jonë i këti klipi, që kemi bote në apsirat e të vëglovit, ka qenë një mesash, kritik, për atë që ndodhë për momentin edhe sot e kësaj dite, do me thonë këtu të na kje veç lajme edhe filma turqe. Ju a shifë një seriali turke? Unë e jo për vete. Unë e Feride në qëllë. Kjo pak që të grafë.
një fakt interesant me Zelin tash më kujtu, me Agim Ibrahimin, e kemi shumë shok, e përshëndesim futbolistin, përshëndesim. Një ndër më të mirë tani që e kemi. Ai tha, unë këtë Zelin, sa herë thashë si nuk jam disponim? E lishu e tha Zelin ka një 10 herë tha dhe më vi disponimi, tha ku tje. Po, shumë, shumë e bukur në fakt. Edhe pse fatkeqësisht, do me thënë, tek ne popullata janë të fokusuar dhe e kërkojnë. Dhe po njëkohësisht dhe media tua prezentojnë ata. Kur që s'kemi çka të bëjmë këtu. Fundjasi se cili e ka atë qëllimin e vetë. Tani kalim të fotografit, shohim se qëfar kemi përzjedhur dhe ju ti komentoni ato se ku janë, qëfar... Ok, këtu jeni? Këtu jemi në Manastir, me një koncert që unë bajtë... Këtë vit ose vitin e kaluar? Këtë vit, po. Vitin e kaluar. Vitin e kaluar, se të shtoj se kime ejo i lirë këtë. Arova, arova. Si kjo pak më masë shumë, kime marë ka punon në lja. Të këtë gjemë gjanë humoristët kërqovarë, i kemi shumë i përshëndesin, gjithashtu më sarem të i përshëndesim edhe humoristët e Tetovës, tretaj, kemi shumë shumë. Këtu jemi, nuk e di, kjo është në fundi i koncertit. Keni performuar bashkë, do me thonë dhe këtë ju. Binim i vetë në salë. Ishim ne me Mahmut Feratin, Seferxhan Ilaçin edhe Remzi Osmanin. Nuk e di se ka u mlodhën atë shumë njerës në manastirë. Do me thonë, traditën i përgëzoj për atë. Traditën e mbajnë me fmi, me gra, me pleqë. Edhe që kam mla bëni përshtypje, ishte se kur performum ne në atë periudhë, 9 minuta, 10, një za nuk ndi, asë prej fëmijëve, asë prej... Gjithë ishin të qetë dhe të gjonë. Gjithë ishin të qetë, përqendruar të kumuar jonë, se performuash. Atë që lirë ashtu të performuash. E kuptojnë dhe lekti? Po, po, e kuptojnë pa qetër, veç, diçka më la shumë përshtypje të keqe. Ato njerës e që kanë nevoj për kraje dhe kanë nevoj për ndim, se ato ndërmjet vete i komunikojshin gjuhën Maqedonë. Kjo është ndështa e keqe asa? Shumë e keqe, madha, se dita ditës ato janë edhe qëto ditë më pak, janë? Lirisht me thonë, diskriminuar shumë. Ato kanë nevoj për përkajën tonë, se gjuhë Shqipe nuk në duhet në Tetovë dhe Gustivare kemi. Po, di. Ska kush në ndale. Gjuhë Shqipe duhet ative atje. Edhe në Jabullqisht ishim në një koncert, Jabullqisht Dvelesit. Edhe këtu, dhe më thonë, kam në... Situatën njëtë. Po. Tani kalim të fotografia tjetër. Atëherë. A, kjo është... Fotoja të cilën gjatë kur u këthejmë prej koncertit, nëse s'gaboj prej Zvitre. Po. Jemi ndalë këtu në Itali, jemi këtu në Lago di Garda, ku na priti një shok një... Joni, ngellëm ati ditit, misafiri ishim ke ajë. Kallon shumë bukur, ha? E shfridzum rrasë se shkom me veturë dhe i ram një gjiro kështu... Pa, kuptohet. Prej Zvicër, Italia. Keni takuar dhe miqë të tjertë të cilat. Besë se keni shumë kujtimet bukura këtu. Shumë miqës u kërkoj falje që në thirin vazhdimisht në dalit e ne, në dalit e ne, kanë qeft në shofin, në atakojnë, në bëjnë ndërë shumë. Mirë po që të paret ne që fitojmë gjithë koncertit, për pashtaj kemi në gjirot gjata ne. Edhe më 10 dit. Kur vini shpi? Kretë shtetet ka pak, edhe kur vim shpi, mund kemi ka një 1.000 denar në gjep. Boli kemi. Pa tjera të rrugës. Tjera të shkoj. Ok, kalim tani të fotografia tjetër, ta shohim se cila është përzjedhur. Po, këtu njëjtë në Itali, me një qëndro komerciale, si i fëshin? Qëndër trektarë. Qëndër trektarë, qëndër komerciale. Mirë, po shumë e veçanë duket, shumë luksoze mund të quaj njëri. Po, qëndër luksoze shumë. Dhe zakonisht selfin të tre e bëni, do me thonë. Po, më shumë e bëj unë, se ki shumë i dobo të për selfie jetë. Kësi ki mandë bënë ndryqim me kokën e vetë se i ka si luste. Si blicë, rëndë para të mbas. Shumë e bukur, me në vërtet keni eksperiencën. Maj bukur une, dhe më thamë, maj veçanë. Të të trejeni shumë. Shumë i bukur të e, ja ka buzët atesi. I smonti. Duke një shumë. Isha pak me gripat. Kam pi i pethët. Ok.
shumë bukur me të vërtet, komplimente. Ndërsa, tani kalojmë tek pyetjet me spec. Spec. Si nuk morëm në një gjithë specë? Jo, i kemi në këtu. Jeni të gatshëm, po keni ujë këtu. Po. Filloj? Nëse në gjekë speci, për i mos. Mirë, është fillesh për kefat tonë, ma i pregatit. Jo, të tre për një pyetje do të të tre? Aha, rik. Shkojmë atër. Nëse do e kishit shkopin magjik, qka do kishit ndryshuar? Une? Ju, të tre. Filloj une? Po. Filloj une. I lirë i femën dhe gërë. Ma mërë të rajë. Ma mërë. Dhe këtë po femën dhe të vëshë më mërë. Nëse ta kam vëndu me pikën ty? Në shiko, këto janë përerë me mu kunder këshu, se janë ashtu hajmi, ne bëgli, me në pak këshu. Po bashin e vendit e gazo. Me në pak këshu, kër jemi në vetur, ne bile në mund, ka shantë të rife, mjerë të në. Mund të kësha për shkupin ma gjik, njerë pikë sparit, du t'i shabo fqok t'i fikretit se gjina. Ato koroj në kishpej asë një ka përdorë, asë një erë. Ta nuk bohen me shkap ma gjikë, ta mund t'i bëshin në Turki, ola. Nuk, unë e kësho, që më rejnë me dhejmë, ta kësho t'i pa. Se tash 80% e populatës e kanë mush krejnë fjokë. Pa. Oke, okay, kjo do me thënë. Kjo ishte. Pikret? Unë thash këtë dhe kësha bo femën. Pa, ti këta e ke. Po, po. Atere, faton? Unë me fjokë të mu femën. Unë ta kishe shkopin ma gjikë dhe kësha formu qeverien, se nuk atë u formu këto. Se në mejtën. E bukur kjo. Në mejtën se hekim ne popli, ata nuk hekim, po hekim ne. Po. Qka keni në gjepa? Unë gjithë shka kam gjepa, vetëm pare jo. Veç pare jo. A je sigur? Ka i ka do pare të qefë, përse i qefë një vëmë të kutë. Hajde se tha, unë s'kom pare, dhe pagun një hamburgera. Ok, do me thënë zakonisht në bani telefonin. Telefonin në qelsat e veturës. Kuletra. Kuletrat pa... Mund të me pak pare. Pa, tjera... E ne ato letra që në shkrojnë dënimi i fesin. Pa, tjera të ndërte pik pare tjera. Dhe s'kena edhe të pik, shpejtë, pas kam betë, du të kishtë të pik. Okej, okay. Asgjo e një vonë? Jo, mi. Une, jo. Nuk ka vonë një ditë, ditës. Një ditë, jo. Ajo është një gjë normale. Ajo maherët, maherët s'ka ku të shkuve. Jo, unë zjojë maherët për këtive di, unë ka një më dhejë, një më dhejë të gjithë. Një rast me, të tregoj, me babën plak, haqijin tim. Po, jo e përshëndesim haqijin. E përshëndesim haqijin, pa tjetër. Unë vitë diku preja brëmje, nuk e di ku kisha qenë. Edhe unë vitë 4 e gjysë. Më ngjesh, ma. Pa. Edhe unë ti në shpija i del. Mm-hmm. Abe, ku shkon? Thash unë vitë, te ku shkon, se 4 e gjysë. Shin grej i jem, tha unë këtë gjama e jashtë këtë. E be, nuk u bot njërës ta ju. Do me thënë, zakonisht fleni vonë dhe zgjohen i vonë. Unë, ja, për ndryshe, që këto 2-3 ditë unë jam grej. Jam zhjo në 8 ora në 9, për ndryshe që ato 16 vitet kalohet me një e gjithë ti... Për ndryshe mirë mëgjesi nuk kemi një kohë gjatë, veç mirë dita dhe mirë rama. Mirë që u thira, do me thënë emision pas ditës, po, se super, dhe ishtë problem. Si me ndoni, e ka shti femra shejtani shisha? Femra? Po. Jo vetëm shejtanin. e këmë gjuhë pi një stand-up komedi, edhe kisha pas jevë të performoj pak. Ok, hajde. Tha, femna, tha, shere i femnës, tha, ku del? Shtrejhit buri me gronë, tha, edhe e pejtën femnë, tha. Gjdo femë shqiptare, si e bon këtë pjetjë, fatë këtësisht. Nëse vdes une, o njëri, ja dë martohesh e te prapë. Edhe i tha, u mendova një herë, tha... Ti thëmë jo. Ti thëmë po, a se... Aha. Jo, jo, së martohem. Oh, nuk martohesh. Atë shumë të akom gërdit, të akom ditësohu jetën. O, tha e kapi kontra. Tha, jo, gruj, tha, Luisha, dëmartohem. Si dëmartohesh, edhe atë debesh, atë grujnë tjetër, tha, këto ke unë të fjene, tha. Po, qa ti boj? Edhe do mua beti tjera, edhe ma në fund, tha, edhe ma atë, si thonë ju, gratë, edhe peglat, si peglat, si fjokë, si ne. Edhe ma atë, tha, di boj e fjokët me atë temen. Tha, jo, tha, fatë kësi, sa jo është ka qurele. Do me thonë, e që të diftoje se ka një dashdore. A unë kam një rast në darsëm. Po. Si zakonisht, kur shkojmë tash në përdarsëm, edhe njefin, edhe në shqyqen më shumë. Edhe me gruën, edhe e veç më silë dhe koma. Ta shurno. Pi parës, ta të shefa jo. Qish ka, tha njona të shef, pi... Ta shedimi e pa që nuk. A, tha ti, do me thonë e paske pa, se të paska pa, jo. Ja, ja. E nuk këtë fto, po ta shqish bëjtë.
Nëse tani kuptohet, më njohin si figura publike jeni, në fakt. Po, dhe nuk duhet të xhelozojnë, në fakt. Jo, për gratë tona është pak si rënë të pranojnë, është normal. Nëse mundohet të xhelozojnë, kështë shoqja ke une, kote kase, unë gjdo erë mirem... Gjdo erë mirem edhe me muzikë, kështu që marë pjesë në përdash. Edhe nëse xhelozojnë, a ju e dinë se... Problemi është, të lidhëm ka jo fjallet që tha, a e fut shëjtan, femra shëjtan ishiqe. Kështu që varet cilin burë mund të ta kontrolon, e më kupton. Nëse është pak buri, pak ma... Nëse është me disa rëja, jo? Pak ma aktiv. Ndo është ta, këto jo në bullë me lë, ke unë ka 6 rëja. Ta e në bëjë në burin në këtë. Kje ka një problem tjetër, nëse jesim diku vonë, dim dhe një ditë, atër fillën thirjet, mu, Fikretin, atë nuk e thirë gruja asë njerë. Veç Anja e thirë, nona. Hajde, e likuje mu, adhe ki marë, atë klaj fkat, Anja e ki... Një, pasaj, ke prindit, kam respekt, po te gruja, vëllaj, pak borë i unjëm. Të ndjek ajo ndoshta tani. Të ndjek e gjithë ditën. Ha pak si tek ma vonë, pa problem. Kalon. Ti tek i përburat është. Kushtë të bëri? Pula vezën a veza pula? Të ndale mune që tashtë. Dhe të përgjitjem shumë saksisht që pa. Hajde. Dhe foli një gjimë qatë. Nëse dikush, më thonë dhëtë, gjdo kush për ne të kemi një uri edhe nga feja. Që që zoti kur kryoj gjithë shka, kryoj mashku femën, gjdo gjaj les shift. Kështu që pula. Pula është ajo, pa. Kështu e sakt 1.000 miliard %. A me shumë hu gjumë marën dhe shpalesa dhe foli? Ja, jo, sakt me pak të foli. Pak, a me pak të. Se nëse nga tronë nga beza pula. A me pula të pivohës, me kua të kje? Shumë, kje të bile që jetë gjalli i hoqës, e ki babën e ka hoqë, ki duhet të ditë pak ma sakt, po kjo përgjigje sakt, që të thëmë. Voja pula, voja pula, voja pula. Paton, ke di shka kunder ose jo? Nuk ka asë mund kite kunder. Jo, jo, jo. Baroj. Kur nuk ja filloj të kalzuj edhe vajzlok, ba e ligjerata fitare. A i keni borç dikujt? Au, ajmë ka. Alas, ja ke dhonë atë 20 euro. No, be, qish 20, ala, ma shumë ka hip. Kamata. Me kamati këmë. A, ka hip kamata. Ajmë ka, po që e lajfina. Pa. Ej. Që të pare... Jemi në periudhë investime, shtash? Jo banesa, jo kjo, jo... Po, po, po. Edhe normal, kene ka pak bërgjë. Kena bërgjë, kena. Edhe u thomë atyre si u kemi bërgjë dhe na falë, jam e nasë njerës vëtë kemë. Faliminder që në kemi ndonë, dhe. Po, faliminderit që në kemi ndonë. Amën, si ju të tovë dhe si e thoni, më falë një gjuhë za tekëm. A, po, po. Edhe në tota, më falë një gjuhë za tekëm. A ka diçka që si ja kemi thënë njëri tjetëri dheri tash? Thunja tash, live në emision. Mund t'i thom i liri se si hapë parët. I liri se t'i thom një shtë. Si ku më thom një shtë. Mund t'i thom se dhe t'ja matë shërën. Dhe turën dhe t'ja matë parët. Dhe turën kur dute. Po ka duhet ma jo. Uende, po 50 eurot ka borqë. Po t'i t'ja marë shërën, një mish duhet t'ja ndreqish. Po jo më nëzesër e një gramë që rikë. Gjë t'a falë, dhe t'a falë që a në borqë t'a Marët si e menarë. Që që shohë, i kemi marë i lirit borqës, ja kemi dhëndës njerë. I lirë ti t'ka ndotë kjo? Po, për erune i ha ato matë problemet normalë. Sebe i boni kështu djallin dhe. Jo, ma i butë, ma zemrën e butë, e këmë gudonë. Ne, a i butë i hekë për, herë ma shumë, po delë në rritë dhe një. E, që shka dhe njëse gostivari matë mejrë se të tova? A, sens ka. Krej si linda, që shka tha? E, ju të Në ka, pak më. Po. Gostivare si thaj se nuk e kuptava piqet? Qishta dëni se gostivari ma të mejsh se të tova? Gostivare të tova jom... Të diktoni drejt. Kresisht njëtë, përveç se të tova është pak më e madhe. Gostivari... Qetërsen, s'ka. S'ka, do me tha. Por momentin gostivari është pak edhe... është tu i afro dibrës. Me njerës foli. Gjdo dite më pak ka njerës. Se di ka të përka dhe to. Që kjo, me thonë. I njëti fenomen se hikin... Po, jashtë. Jashtë, për adim. Diçka interesante s'ka, veç butikë edhe kafiqë. Edhe bastore sportive edhe kazinë. Dhe si për fund, në aboni ndo një skeq këtu live? E këtu në kjera këpa prega dit. Unë veç desha... Kjo është kryesoria. Unë veç desha qëtoj pa. Po. Ne asë njerë në skeqët tonën
nuk kemi pranu që bëjmë diçka në lidhje me fen edhe në lidhje me smontejen. Dhe me thanë, në atë aspekt jemi shumë të kujdesshë. Nuk prekni këto tema. Nuk i prekim, që shumica i prekin ato. Se nuk do me thanë që ti të shajsh për fen islame, mjafton ti ta kesh atrakien atje dhe tu e pi, si e performojnë disa. Mi po ju në këtë aspekt keni ujë këtu, kështu që nuk shkoni pa mos me bo një skeç. Qoftë ndonjë që e keni realizu, do me thonë ose tani diçka let ju lind, si ide. Këtë ma keni borç. Këtë ta kemi borç, nuk ishë problem për të borë. Dhe me rendin qëtër në ma matë pregatitet, në sejtë ishë prapën, kështu që i dhejnë. Ajdi, ose rolet tua, ja. Veç pak se për ta bo një skeç humoristik, dhe me thonë, supozojmë, shembull policia, këtë duhet të rejnë, këta, unë e duhet që kujta marë që jarin, dhe me që jarin, dhe... Okej, tash nuk e bëjmë atë ashtë. Pak si e pamunshme, veç do një... Do një fjalë që e përdor një ma shpesh, ose do një dialog që e keni bo, ose... Zdi një që me thonë. Do një që me pa ustë, po kujtojnë. Jo, Një gjysë ore ne të përgatitemi për këtë. Kur do ta bësh emisionin tjetër me incizim, jo live? Do përgatitemi më. Pa problem, ha. Do ma jesh një fjalën? Po, po, ta japim fjalën se na kapën ngushtë, si thonë. Jo, na kapën ngushtë dhe jemi në fazë që të harxhuar se tash sa i bëm 5-6 klipe të reja, të marrit edhe tash do na duhet kohë deri ka maj me siguri që të pregatitë. Të mbushëni me bateri, do me. Jo, se ne mundemi me u pregatit për shkurt ko, mirë po nuk e pritëshim se... Pa, dhe para shtry këtë pyqë. Dhe në falë, dhe në falë në shikusit nëse me shikëm. Me shpes, po të më këshë shkrujt pak të mu, kur kontaktove. Pak të dishim, bërë. Okej, nuk ali. Duhet, më thonë, vend, duhet... U kuptaj. Duhet kushtet tjera për të bëni, për të performuar. Edhe ti më falë për ato dy fjallët. Së është problem vëqë, pa gërë. Që një jemi këto. Falemderit shumë sukses në vazhdim. Edhe njerë falemderit që gjithët kotë jeni pjesë në emisionit tonë, edhe në këtë kotë, keqe, nga gostivari. Edhe juve falemderit për fjesën, të urem suksesën punë. Je shumë e mrekullushme. Iliri të lavdrojt e. Unë... Ti ishte ndyshim. Tëmë se jo, koha e vështirë, po si tishte koha, falemderit shumë për ftesën, kënaqësia është e jona si morën pjesë tu. Ju përgëzoj sidomos të vartin, falemderit shumë për ftesën, dhe me thonë... Neve si staf. Ju uroj sukses edhe shëndet në shpinë e re, më duket se... Po, shpinë e re. Edhe ti shumë suksese për emisionin. Falemderit. Ja ke qëllu, falemderit shumë. Atër? Dhe njëta. Të të thome dhe unë, falemderit shumë për ftesën. Ata një shëjsi këtë të ditë. Ata e do shifëm i kuptohet. Nuk do t'jetë intervista jo në parë dhe e fundit, ne do shihemi tani më shpesh sepse do të bëheni dhe miqë shpije, mund të themi lirisht, dhe do t'ju ndjekim dhe ndoshta atë borgjin do t'ma këtheni në... Pa qëtë. Falemderit. E pa e vetë se sa... Për pikë temi në mborqë. Mi po gazetarët e kanë të punë. Për pikë temi në pyrtjeve.